Hec ta këtu. Shut. Hec. Shut. Urdhno, urdhno. Shuj tash. Urdhno. Veç pak zoti, më falni. Cili pishtin të ka rreh? Kallzoj policit cili pishtin të ka rreh? Naim? Pse be burrë, qysh bre këngëtari thun vetit me dal me rreh çikën te shkolla aty? Jo, more unë, jo. Kush, kush e ka rreh këto? Po kjo tha mësuese, tha, është tani mësues pak i shkurt, tha flokët e rame, shto tha këngëtar është, qysh bën Naim? Këngëtar edhe flokët e rame, po veç mësusja. Po, ja, ja, mësues, a të ka rreh që kjo, më i kallzo mu njëherë. Jo, A, a, Profesor, profesor, mos e të tash, ja tash jemi me policin, profesor i muzikës i thun vetit këngëtar po, me ardh çika mua në kun polici se e ke rreh nxënësen, po ore më profesor, a është të vërtet se e ke rreh nxënësen? A ta merr men që kom rreh unë? Po është, kjo ka ardhur në kun polici, zotni. Jo, jo, unë s'e kom rreh, po kjo e ka rreh vetë vetë veten. E pse kjo ka rreh veten? Se nuk mësojnë. Ah, e kur nuk rre, kur nuk mëson rreni. Rreni. Nga do të fëmin do të më rreh thu për thonë deti më shtot pik pik. Ja, ja, more. Ja. Bravo. Me rreh, bravo. Ja, se nxonsa tun pa i rreh ka pak me thu për zban. Jo mi rreh, po me mu t'ja kisha bo, jo ty se kanë këto edhe ti, po me mu t'ja kisha bo Noizyn mi mësu një javë ditë. Ajte po, se s'ka rreh profesor e ke rreh veten se nuk ke mësu, vetë i ki faje. Unë jam e qartë njeri për muzikun, ta kalli njeri, shumë mirë knaj njeri. S'ke mësu, pa pati. Ti pe kallshe, do më thonë ti ku ke e oft. Op njeri. Ani që ku ki profesorin, që ku e ki mundësin, hajde pra ashtu, nisja pytu është ashtu, neshe ki muzik, nisja pytu, kallzoj profesorit edhe mu, cila është simfonia e pestë e Beethovenit? Simfonia e pestë e Beethovenit është njeri do t'i kallim fitilat e llamës. Kjo është simfonia 4, e pesta është kjo konga mec, a dashni, dashni e vjetër. Kjo është. Për pak! Jo për pak, po për shumë. Gjys. Hajt për shembull një pyetje tjetër. Ku ki profesorin, pytu. Prej kohët e ka prejardhjen Beethoveni, kallzoj mësuesit. Beethoveni njeri pi mushtishtet. Me pas Beethoveni prejardhjen pi mushtishtit, Mozarti ku ka i Fushë Kosovës, pra, në qysh po thuti. Qysh pi mushtishtit, ku kini? O njeri, a din me qëta vesh një e kum një qëtu Naim Abazin kur ka thonë emision kejt këngëtarët e mdhaj vin pi mushtishtit njeri. Oj, le marë dresën Naim Abazi ka pas fjalën për këngëtarët të Kosovës, po hik lagoj, për shka të ka rreh këty, hajt për shka të pas ka rreh. O njeri kur gjo, dole mu pyt me not, Ka po ba njeri. njeri, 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 100 herë më thonë njeri, njeri. Shkon ke fjalë kështu. Kur gjo njeri, trend është njeri. Shka është? Trend njeri, o. Po? Op njeri edhe kum dal mu pyt për not njeri, edhe shumë mirë njeri, a kum knu dy hite njeri, kum kall bli këtë klasa janë qu të këcy njeri. A di far atmosfere u bo? Ky maini. Ma, ma, mos mos skaj. Mos skaj, mos kire. Qysh vet ka qit me knu dhe të ka rreh, a? Op njeri. E, pa a ki ditë me knu, a ki kall atmosfera, a knu në kongë të mira shka? Dy hite njeri kum knu, qysh s'kum knu? Jo, dy hite pra në boll ti. Hajt, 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 ngojnë profesori, po të nim të tona din me knu. Hajt, cilën kongë e ki njeri, knu? a? Po shtu pra, në cilën kongë? Jo, njeri kam emocione këtë gjë edhe këta kejt këngëtar janë. Hes pa ti sa grima emocione, mos më shërdoj, ndash me marr njotën. Hajt. Që, profesorit, kqyr, hajt, nisja kongët. Kongën e para, po? Po. Vetëm a po m'han, vetëm, vetëm a po m'han. Unë jam shumë haj, shpia jam e s'ka tavan. Vetëm a po m'han, vetëm, vetëm a po m'han. O dresh, o dresh, o dresh, shkon kjo kongë kështu. Shkon kjo kongë kështu. Këtë njeri është. A e din çfarë seni fort është kitë nëpër klaba janë të lëshu njeri. Me po me kon hit e këndon mamuti. Po kush? Po kush ka njeri mamuti nëpër klaba dhe ti më Mos vaj gore. Ne kongën, a ki edhe në kongë tjetër, cilën kongë ke bërë? O, pe u kon he. He, cilën, hajt një, hajt. U, çka e kom bipt mirë, shumë dim me dritë, za unë shumë dim me dritë. U, çka e kom bipt mirë, shumë dim me dritë, zamër shumë dim me dritë. Dredhe! Mos e dredh! Jo, mos, mos e dredh, dredh, të thonë. Shkon kjo kongë, kush e këndon këtë kongë? Uuu. Njeri, që jeta e kënon, edhe kjo, din çfarë hiti u ko njeri kur e ka bu me, me, me geti njeri me tingullin e trend. Shumë pa të vez njeri, edhe nëpër klaba ala lëshoj njeri që kongë. Çiljeta? Op, Çiljeta ka knu qit kongë edhe këtë ka knu nesha? Op. E vallahi ky pas afojt. Ja. Unë me pakon për Çiljetën, jo nesh, po pesë edhe pak të më dy. Ja, ja, ja. Ja, bëngëm. Mos më lazrë këtu. Çka e këto kongë u të bo kështu? Me shku me kop librin, me mësu mirë, atë nuk të piskatas profesorët ta shet notën e mirë, javën e ardhshme pytesh. Hec në shtëpi. Op njeri veç, veç lof njeri me to, se ky është danger njeri. Nuk u danger profesor, është hajte mos kider. Hec ti. Mos kider. Hec. Lof njeri me to, lof. Hajt, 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 hajt. Hajt ishmi njeri. E hangsh. Hajt. Po ne Danger ta ka shtë ajo. Shka më danger? Profesor. A profesor është apo? Po, po vallahi janë trenu fëmijë. Veç në tjetër non. Pi për mos e ta? Po. Po. Vish pasha zotë ku ta kqysh non tjetër. A di se po jo me kqyr pi qisaj ane pi pi kësaj anë tjetër. Po. Ku ta kqysh nuk kanë faj shumë fëmija. Jo, dhe. Jo, Mahmut Ferati është këngëtori i parë në Kosovë se i ka bo disa këngëtorëve. Dis. Dis, i ke shkruar këngëtor. Që ku është njeri i parë para 20 vjetëve, Shyrete Beluli thojke, oh, ti unë vi mas teje, ti je e bukur, ti je ashtu, ti je kështu. Atë Shyrete ja kthaj ti për mu je kështu, ti je kështu. Dis ti bon, pisha të heshët ja ka nis. Kam nijet se edhe i gabim e ka bon profesor, nashta ishalla jo, nashta është rren. Kam nis se ka hin në klik të baba Starsall. A është e vërteta? A ki bashkëpunu me baba Stars ata? Jo, Si baba. Po ky baba ta Starsat për rreth. Po për rreth. Nështë i vjerova ma dhe. Ky sikur Stivi, a di Visari, edhe ai tjetri Kozmani e shesha n'atë kongën se hypin maje kulmit shtëpisë, kështu të nejt, knena deshte thon, Mahmut Ferati është shmek, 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 shmek. Tash ko ka bo dhe që kjo e ma za ma keq. A bash me më thonë dikush, a do me ta falë krejt Prishtinën, a me po Mahmut Feratin të knu kongën e tunës, tham, ja, Mahmut Ferati do me knu Ja. kongën e tunës. Për zotë për! Ja, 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 jo krejt kongën, jo krejt kongën, veç atë skenën kur shtrihet tuma. Veç po. Ja, ja. Po më duket, po më duket për shumë Mahmut Feratin i shtrim që shtu, e të rre sa të mujt kamermanin, a të rre nej sa të rre nej, sa të mujt. A, për arsimtar, është për arsimtar do të më dhon dorën, do të më dhon dorën, se ishte pasamet pak. A ban, mos është e PDK-s kjo motra, Po. deputete. A ka mundësi vish një pyetje? Seriozisht. Mos o kon edhe koha e bisedimeve, tash edhe o kon koha e marrëveshjes me Serbinë. Deshta më ta bon një pyetje të lidhje bashkë me marrëveshje. Çfarë mendimi ka PDK-ja me silikonin? Sënë. E, kjo ke pyetje surprizë. Pyetje, ani, ani, s'ka lidhje, megjithatë. Ta më nuk përgatita me, me të dhoni përgjigje kështu me të vërtet serioze, e më ndrove krejt komplet kontekstin. Jo, po s'po përdorin Këtë silikon relacion, ata, Hasimi ë, hala nuk u bo për silikon. Jo Mitrovica. I nderuar po. aktor, Jo Mitrovica, po. nuk e kena këtë relacion akoma, Partia Demokratike me, me silikon, s'kena ndërtu kësi Ja, ja, relacione. Qeveria ka punu, ja ha zemën qeverisë teme, unë për këtë punë, Zote bekof qeverinë, Zote bekof Kosovën, Zote bekof Mitrovicën. Do të mirë po. Hajde më sheka po. Hajde më. Problem. E kisha një pyetje tjetër.